Mirë mëngjes, selam aleikum. Faleminderit shumë nëse mundesh me na përkthy për shëndetjen në gjuhë shqipe. Paqja dhe mirësia e Zotit qoftë mbi ju. Gjithashtu edhe mbi ju Jasmina dhe të gjithë shikuesit ton. Amin, shumë faleminderit. E do ashtë për pak ditësh ke publikuar librin e parë elektronik Shia e Agjërimit. Nga erdhi ideja për këtë libër dhe çka mund të ndosh me neve më shumë rreth këtij libri elektronik? Ka shumë kohë që unë kam filluar të merre me këtë punë, të studioj mbi ushqimet e shëndetshme dhe gjithmonë jam orientuar në atë mënyrë që recetat e mia mos të jenë vetëm të i shijojnë personave që u ofroj, por në indirekt ato dhe të luftojnë sëmundjet e të shefta që shfaqen në organizëm. Duke pasur shumë klientë, punë me shumë klientë online nga vendi im, unë e kam vret mungesën e informimit që kanë për ushqimet e shëndet. Gjithashtu edhe sëmundjet e shfaqen këtë ushqimja, kështu që gjithë ditët e mia kam vendosur të vendos në këtë libër. Mirë shumë, një ide e arzakonshme me qenë se shumica prej neve tashmë fatmirësisht them e kemi ato racionet që i zgjedhim, po nga njerë nga ngutia është syfyra e pjesa e racionit që ja të projmë, pastaj gjumin që s'mund të abëjmë pas syfyrit, po besejnë edhe këto këshillat të cilat ndohen, sigurisht duhet të jetë ushqim tjetër në atë vak dhe ushqim tjetër gjatë kohës e iftarit. Sigurisht, për gjithë shka, lexuesit kanë mundësi të informohet në librin tim. Është fascinuese se gjatë studimeve që kam bërë për agjerimin që sot në llogaritet si trend botëror, fastën, agjerimin, unë kam lidhë dhe me mësimët që na i mëson Kurani fisnik neve, dhe për gjithë shka, Zoti ka zbrit mirësinë ti në bazë të rregullave, neve na mbetet që vetëm të zgjedhim ushqimet dhe të praktikojmë oraret që ai na ka caktuar për të ngrënë. Mbi të gjitha duhet të respektojmë fjalën e Zotit: hani dhe pini, por mos e tetroni. Libri më ka marrë muaj të tërë për të ndërlidh këto studime shkencore. Mandej edhe shumë eksperimente që kam bërë në kuzhinën time për të realizuar me qindra receta. Libri ka gjithse 150 faqe dhe është i pasur me gjithë shka i nevojitet njëri u gjatë, jo vetëm gjatë kohës e Ramazanit, por dhe gjatë gjithë kohës tjetër. A është e ndonjë si mbas moshës ndo një recetë ose ndo një sëmundje kronike që mund të apërcjell agjëruesin këtë rast dhe mund të kujdeset më shumë në ushqim? Jo, përgjithsisht, ushqimet janë të gjitha plotësisht të shëndetshme dhe të llogaritura në atë mënyrë se çfarë duhet të hajmë në iftar, çfarë duhet të hajmë në syfyr, i cili llogaritet si mëngjesi, si ushqim më i rëndësishëm i gjithë ditës. Mandej ka vendosur edhe një mesvakt në brenda.